Në letra drejtuar Romakëve do të lexoj në faqen 182, kapitulli 8, letra drejtuar Romakëve, nga vargu 18, vëllezër. Le ta shohim, vëllezër, aleluja, me vëmendje fjalën e Perëndisë. Unë mendoj në fakt se vuajtjet e kohës së tanishme nuk vlejnë aspak të krahasohen me lavdinë që do të shfaqet në ne. Sepse dëshira e flaktë e krijesës pret me padurim shfaqjen e bijve të Perëndisë. Sepse krijesa iu nënshtrua kotësisë, jo me vullnetin e vet, por për shkak të atij që e nënshtroi. Me shpresë që vetë krijesa të çlirohet nga skllavëria e prishjes për të hyrë në lirinë e lavdisë së bijve të Perëndisë. Sepse e dimë se deri tani mbarë bota e krijuar rënkon dhe është në mundim. Dhe jo vetëm kaq, por edhe ne vetë që kemi frytet e para të frymës, vajtojmë në veten tonë, duke pritur flakët birërimin, shpengimin e trupit tonë. Sepse me shpresë ne shpëtuam, por shpresa që duket nuk është shpresë, sepse atë që dikush e sheh si mundet edhe ta shpresojë. Por në qoftë se ne shpresojmë atë që s'e shohim, atë gjë e presim me durim. Kështu pra, dhe fryma na ndihmon në dobësitë tona, sepse ne nuk dimë çfarë të kërkojmë në lutjet tona, sikurse duhet, por vetë fryma ndërhyn për ne me psherëtima të patregueshme. Dhe ai që heton zemrat, E di cila është mendja e frymës, sepse ai ndërhyn për shenjtorët sipas Perëndisë. Dhe ne e dimë se të gjitha gjërat bashkëveprojnë për të mirë për ata që e duan Perëndinë, për ata që janë të thirrur sipas qëllimit të tij. Sepse ata që ai i ka njohur që më parë, dhe i ka paracaktuar për të qenë të ngjashëm me shëmbëlltyrën e birit të tij. Kështu që ai të jetë i parëlinduri mes të shumë vëllezërve. Dhe ata që ai i paracaktoi dhe i thirri, dhe ata që i thirri edhe i shfajësoi, dhe ata që i shfajësoi, ata edhe i përlëvdoi. Amin. Apostulli Pal, vëllezër, i drejtohet të zgjedhurve kishës së Perëndisë për të kuptuar përse Zoti vërtet na thirri motra dhe vëllezër. Cili është qëllimi i Perëndisë që ne Zoti erdhi në jetën tonë? Përse erdhi motra dhe vëllezër vetë Perëndia dhe u flijua që njeriu të shpëtohet? Cila është shpresa e çdo besimtari motra dhe vëllezër në këtë thirrje të Perëndisë? Sepse ne që të gjithë jemi dëshmitarë që Zoti erdhi me fuqi në jetën tonë. Dëshmoi në ne fuqinë e tij dhe na dha nga fryma, motra dhe vëllezër, e tij për të qenë të zgjedhur për lavdi të Perëndisë. Dhe iu dërgon një letër të gjithë besimtarëve kudo motra dhe vëllezër, aleluja, pavarësisht që këtu i drejtohet letra romakëve, i drejtohet të gjithë besimtarëve. Dhe shikojeni me vëmendje vëllezër se çfarë do të na mësojë apostulli Pal i zgjedhur nga Perëndia për vepër të Zotit. E theksoj i zgjedhur nga Perëndia për të bërë vullnetin e Perëndisë. Ai, motra dhe vëllezër, aleluja, Ju shkruan të gjithë atyre që Zoti i ka thirrur. Të gjithë atyre që me të vërtetë e duan Perëndinë. Unë mendoj, në fakt, se vuajtjet e kohës së tanishme nuk vlejnë aspak të krahasohen me lavdinë që do të shfaqet në ne. Shikoni çfarë thotë motra dhe vëllezër, aleluja. Vuajtjet që besimtari do të kalojë, që kalon motra dhe vëllezër vazhdimisht besimtari, nuk ia vlen të krahasohen me atë çfarë do të shfaqet në ne, thotë motra dhe vëllezër, aleluja. Me lavdinë që është ruajtur për ne, që do të thotë Zoti motra dhe vëllezër, aleluja, ka një plan të mirë për ata që e duan Perëndinë. E falënderojmë Zotin vëllezër, aleluja, sepse dëshira e flaktë e krijesës pret me padurim shfaqjen e bijve të Perëndisë. Pret me padurim të shohë motra dhe vëllezër, aleluja, bijtë e Perëndisë, ku janë? Fjala shpërndahet motra dhe vëllezër në të gjithë botën. Fjalën e dëgjojnë shumë vetë motra dhe vëllezër, aleluja. Për të dukur ku janë bijtë e Perëndisë, ata që Zoti thotë në fund motra i thirri, i shfajësoi dhe i përlëvdoi. Kjo është vepra e Perëndisë për çdo njërin prej nesh, motra dhe vëllezër, aleluja. Sepse krijesa iu nënshtrua kotësisë, jo me vullnetin e vet, po për shkak të atij që e nënshtroi, me shpresë që vetë krijesa të çlirohet nga skllavëria e prishjes për të hyrë në lirinë e lavdisë së bijve të Perëndisë. Ky është plani motra dhe vëllezër, aleluja, i Perëndisë për ata që e duan Perëndinë. Çfarë motra dhe vëllezër? Krijesa iu nënshtrua kotësisë, thotë, jo me vullnetin e vet, po për shkak të atij që e nënshtroi. Me shpresë. Kjo është shpresa motra dhe vëllezër, aleluja, që vetë krijesa të çlirohet nga skllavëria e prishjes. Vetë krijesa të çlirohet nga skllavëria e prishjes, nga skllavëria e mishit, motra dhe vëllezër, aleluja, që do të shkatërrohet. Mishi nuk mund të trashëgojë motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe çfarë ndodh motra dhe vëllezër? Për të hyrë në lirinë e lavdisë së bijve të Perëndisë. Bëhet një krijesë tjetër për të hyrë në lirinë e bijve të Perëndisë, thotë. Ndodh një ndryshim shumë i madh motra dhe vëllezër, aleluja, për ata që e duan Perëndinë dhe pranojnë motra dhe vëllezër Jezus Krishtin këtë flijim të Perëndisë. Ndodh ky ndryshim vëllezër e falënderojmë Zotin. Çfarë të bëjmë i thanë Pjetrit? Gabuam me Jezus Krishtin. Dhe Pjetri ju thotë pendohuni. Domethënë të ndodhë në ty, në mua, një ndryshim shumë i madh vëllezër, aleluja, me pendimin. Pendim do të thotë të ndryshoj rrugë, gabova. S'është kjo rruga. A duhet të kthehem që të gjej rrugën? Ky quhet pendim, motra dhe vëllezër. Pendohem për gjithçka kam bërë. Dhe tani i thotë, pagëzohuni në ujë për faljen e mëkateve tuaja dhe Zoti do t'ju japë frymën e shenjtë të gjithë atyre që ia kërkojnë. Dhuratë. Për çfarë motra dhe vëllezër për të bërë pikërisht pasi të jesh penduar e do Perëndinë pagëzohesh motra dhe vëllezër që tregon pagëzimi pikërisht pendimin e njeriut, kthesën që bën njeriu motra dhe vëllezër aleluja. Dhe Zoti thotë do t'ju jap fuqi për të bërë vullnetin e Perëndisë, frymën e shenjtë. Dhe ai që del motra dhe vëllezër i mbushur plot në frymën e Perëndisë, është një krijesë tjetër. Ai rritet në frymën e Zotit, ai rritet motra dhe vëllezër në bashkësi me njëri-tjetrin, në fjalën e Perëndisë, është një krijesë tjetër. Ai atdheun e tij ka qiellin motra dhe vëllezër, aleluja. Nuk është bota që la. Bota që lamë është pendimi. U penduam, nuk është më për ne. Dhe krijohet një njeri frymëror, prandaj Jezus Krishti i thotë Nikodemit, nëse një njeri nuk ka rilindur, nuk mund ta shohë mbretërinë e Perëndisë, që do të thotë të bëhet një krijesë tjetër, një krijesë e lindur nga uji dhe nga fryma, jo një krijesë e lindur nga mishi. Nuk mundet mishi, thotë, mishi është mish, motra dhe vëllezër. Fryma është jetë, është fryma është jetë. Dhe këtë krijesë frymërore, ku do ta shpiem, sepse është e përjetshme, motra dhe vëllezër, aleluja, kjo krijesë frymërore. Por janë dy vende, ku do ta shpie këtë krijesë frymërore, këtë njeri frymëror? Do ta rrit motra dhe vëllezër me fjalën e Perëndisë që të shohë lavdinë e bijve të Perëndisë apo do ta humb motra dhe vëllezër? Sepse e dimë se deri tani mbarë bota e krijuar rënkon dhe është në mundim. Mbarë bota, thotë motra dhe vëllezër, rënkon, është në mundim, nuk ka kënaqësi, njeriu nuk gjen kënaqësi në këtë botë, motra dhe vëllezër, aleluja. Çfarëdo lloj gjëje që t'i ofrohet, nuk gjen kënaqësi, thotë motra dhe vëllezër, në këtë botë. Dhe bota rënkon, thotë vëllezër, e falënderojmë Perëndinë. Dhe jo vetëm kaq, por edhe ne vetë, Jo vetëm bota jashtë, aty ku ishim, por edhe ne, thotë, që kemi frytet e para të frymës, që vërtet Zoti na ka dhënë frymën e shenjtë dhe kemi frytet e para të frymës, vajtojmë në veten tonë, duke pritur flakët, birërimin, shpengimin e trupit tonë. Vajtojmë dhe ne, motra dhe vëllezër, thotë, që kemi frytet e para të frymës. Sepse çdo gjë, motra dhe vëllezër, që shohim, nuk është për ne. Nuk përshtatemi më dot, motra dhe vëllezër, aleluja, në këtë botë. Sepse kemi frytet e para të frymës, thotë. Dimë motra dhe vëllezër, aleluja, këtë thirrje të Perëndisë, sepse vetë Zoti na mësoi, vetë Zoti na bëri të kuptojmë motra dhe vëllezër fuqinë e Perëndisë, që ai është i gjallë dhe vepron në çdo njeri që e do Perëndinë, dhe ne e pamë në jetën tonë këtë gjë. Përsëri thotë vajtojmë motra dhe vëllezër, përse se për sa kohë ne jemi në mish, Ashtu si bota, edhe ne që kemi frytet e para të frymës, vajtojmë, thotë motra dhe vëllezër. Sepse, thotë vëllezër, këtu dua të përqendrohemi dhe ta shohim me vëmendje mësimin tonë sot. Me shpresë, ne shpëtuam. Por, shpresa që duket nuk është shpresë. Çfarë thotë Zoti motra dhe vëllezër, aleluja. Ne shpëtuam, pranuam Jezus Krishtin dhe morëm shpëtimin. Por kjo nuk duket motra dhe vëllezër, aleluja. Ne nuk shohim motra dhe vëllezër. Vuajmë përsëri. Përsëri motra dhe vëllezër kërkojmë. Dhe thotë Sepse atë që dikush e sheh, kërkojmë gjëra që t'i shohim, domethënë. Por nuk është kjo shpresa që ne jemi thirrur nga Perëndia. Si mundet ta shpresojmë, thotë, një gjë që e shohim? I kërkojmë Zotit, shpresojmë nga Zoti. Të na jap gjërat që i shohim. Shpresa jonë, motra dhe vëllezër, thotë, nuk është e dukshme, nuk duket tani, por në qoftë se ne shpresojmë atë që s'e shohim, atë gjë e presim me durim. Ne shpresojmë jo gjërat e dukshme, motra dhe vëllezër, aleluja. Nuk është kjo shpresë gjërat e dukshme, por shpresë është ajo që ne nuk e shohim. Cila motra dhe vëllezër do të na i japë Zoti? Cila është ajo që ne shpresojmë? Cila është ajo që Zoti ka përgatitur për ne, për ne? Atë thotë ne e presim me durim. Atë shpresë të Perëndisë, vëllezër. Kështu pra, edhe fryma na ndihmon në dobësitë tona. Fryma na jep forcën në dobësitë tona. Pa frymën e Zotit nuk mund të bëjmë dot asgjë, thotë motra dhe vëllezër. Por fryma na rrit shpresën. Për ç'arsye? Sepse ne nuk dimë çfarë të kërkojmë në lutjet tona. Ne shkojmë dhe lutemi, por ne nuk dimë cila është ajo e pëlqyer në sytë e Perëndisë për t'i drejtuar Zotit lutjet tona. Ne lutemi për gjërat që na mungojnë. Ne i lutemi Zotit për gjërat që janë këtu, që i shohim. Jo për shpresën që Zoti na ka premtuar, por për gjërat e dukshme i lutemi motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe thotë, fryma lutet për ne, shikoni, sikurse duhet, por vetë fryma ndërhyn për ne, me psherëtima të patregueshme. Ku ndërhyn fryma, motra dhe vëllezër, me psherëtima të patregueshme? Në Perëndia! Në Zoti për gjërat që ne janë vërtet të domosdoshme për atë që shpresojmë. Mos u mundoni, thotë motra dhe vëllezër, dhe mos u lodhni për atë që prishet. Për atë që s'është e juaja. Për atë që do të mbetet këtu, thotë motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe ai që heton zemrat, e di cila është mendja e frymës. Për çfarë lutet, lutet fryma që është në ne, motra dhe vëllezër. Duhet të lutet fryma për ne, për gjërat e nevojshme tona. Jo duhet të lutet mishi, motra dhe vëllezër, aleluja. Po duhet të lutet pikërisht kjo krijesë e re frymërore për t'i pëlqyer Perëndisë, për të bërë vullnetin e Perëndisë. Sepse ai ndërhyn për shenjtorët sipas Perëndisë. Ai ndërhyn për të shenjtët motra dhe vëllezër sipas pëlqimit të Perëndisë. I drejton lutjen ashtu si, ti, si i pëlqen Perëndisë fryma që është në ne, vëllezër. Jo lutjet tona, shpeshherë lutemi dhe s'marrim përgjigje. Kurse fryma thotë ndërhyn dhe lutet për ato gjëra që janë të domosdoshme. Për shenjtorët thotë. Lavdi emrit të shenjtë. Dhe ne e dimë se të gjitha gjërat bashkëveprojnë për të mirë për ata që e duan Perëndinë. Ne e dimë që çdo gjë që vepron në ne, bashkëvepron për të mirë, thotë për ata që e duan Perëndinë. Për ata që janë në frymë, për ata që shpresojnë në Perëndia, motra dhe vëllezër, aleluja, në gjërat që Zoti na premtoi, lavdi emrit të shenjtë. Aty ku jam unë, tha Zoti, do të jeni edhe ju. Në këtë lavdi që u ngrit Jezus Krishti, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, do të ngriheni edhe ju. Prandaj thotë bijtë e Perëndisë, në shumës. Jo për birin e Perëndisë, por për bijtë e Perëndisë. Dhe bijtë e Perëndisë janë ata njerëz krijesa të reja që kanë rilindur dhe janë udhëhiqen nga fryma e Perëndisë, vëllezër. Kanë vdekur për këtë botë dhe shpresojnë të ngjiten në lavdi. Këtë motra dhe vëllezër, aleluja, e falenderoj Perëndinë, kishte kuptuar apostulli Pal që na shkruan të gjithëve. Sepse ne e shohim jetën e apostullit Pal, motra dhe vëllezër, aleluja, nuk përdëllehej. Por përndiqej, goditej, e falënderojmë Perëndinë vëllezër, aleluja, por ai përgëlehej në frymën e Perëndisë. Ai i këndonte Perëndisë, sepse vërtet, motra dhe vëllezër, ishte një krijesë e re, që shpresa e tij ishte të shkonte në lavdi të Perëndisë, motra, aleluja, e falënderojmë Zotin. Për këtë jemi thirrur që të gjithë, që të kuptojmë cila është shpresa jonë në Zot. Për ata që janë thirrur sipas qëllimit të tij. Shikoni me vëmendje. Ne e dimë se të gjitha gjërat bashkëveprojnë për të mirë. Për ata që janë thirrur sipas qëllimit të Perëndisë. Ne jemi thirrur vëllezër Sipas qëllimit të Perëndisë që do të thotë Perëndia ka një qëllim që të thirri. Duhet të bëhet vullneti i Perëndisë, motra dhe vëllezër, aleluja, dhe ne themi amin. Prandaj thotë këtu vëllezër, aleluja, të gjitha gjërat që na ndodhin bashkëveprojnë për të mirë. Sepse jemi thirrur për të plotësuar qëllimin Perëndia në ne. Pavarësisht motra dhe vëllezër që shohim me sytë tanë, mishorë, gjëra që s'na pëlqejnë. Dhe themi si, si mundet, si ndodh kjo, pse ndodh kjo, çfarë kam bërë? Ky është qëllimi i Perëndisë. Çdo gjë bashkëvepron për të mirë, thotë, për të plotësuar qëllimin Perëndia, motra dhe vëllezër, për atë që të thirri. Sepse ata që ai i ka njohur më parë, Zoti thotë të kam njohur që në bark të nënës, thotë. Ka një qëllim Perëndia, motra dhe vëllezër, aleluja. Që ti je sot këtu. Ka një plan Perëndia, e falënderojmë Perëndinë. Që të ndodhin shumë gjëra, motra ime, vëllai im. Ata që i ka njohur më përpara, thotë, i ka paracaktuar që të jenë të ngjashëm me shëmbëllyrën e birit të tij. I ka paracaktuar, ju ka dhënë gjithçka motra dhe vëllezër, kanë rilindur, ju ka dhënë nga fryma e Perëndisë, që të jenë të ngjashëm me birin e tij. Kjo është ajo që dëshiron Perëndia në ne. Erdhi Jezus Krishti për të bërë vullnetin e Perëndisë, motra dhe vëllezër, aleluja, që njeriu të shpëtohet nëpërmjet tij. Ky është qëllimi i Perëndisë. Je thirrur këtu vëllai im, motra ime, që të bëhet vullneti i Perëndisë. Kështu që ai të jetë i parëlindur në mes të shumë vëllezërve. Nëpërmjet tij, ne pamë cilët janë bijtë e Perëndisë ose si duhet të jenë bijtë e Perëndisë, një shembull motra dhe vëllezër, aleluja, na solli Perëndia me Jezus Krishtin që ai të jetë i parëlinduri në mes të shumë vëllezërve. Që do të thotë, ky është shembull i ardhur nga ati motra dhe vëllezër, aleluja, erdhi të bëjë vullnetin e Perëndisë dhe ne jemi thirrur, paracaktuar nga ati për të bërë qëllimin që ka Perëndia në ne. Si bij të Perëndisë dhe Jezus Krishti thotë i parëlindur në mes të shumë vëllezërve. Domethënë dhe ne të ngjashëm me të, thotë motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe ata që ai i paracaktoi, i thirri. Ata që i njinte, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, i thirri, si i thirri vëllezër e falënderojmë Perëndinë. Fjala e Perëndisë do të shpërndahet në të gjithë botën. Ai që e do Perëndinë, motra dhe vëllezër, aleluja, që ka një zemër të tillë të mbushur plot me dashuri për Perëndinë, kjo fjalë që është fara bie në zemrën e tij dhe bën vepër motra dhe vëllezër, aleluja. I thirri, i ftoi të gjithë, dhe ata që i thirri, i çfajësoi, që do të thotë në kryq motra dhe vëllezër, aleluja, kjo vepër e Perëndisë, i çfajësoi të gjithë ata që e duan Perëndinë. Çfarë bëri? Hoqi mëkatin e tyre. Ata që pranuan flijimin e Perëndisë, u çliruan nga mëkati, thotë motra dhe vëllezër, lavdi emrit të shenjtë. I çfajësoi nga dënimi, është pa faj, pse? E mora unë. dënimin e tij. Na shfajësoi në kryq, mëkatin tonë e mori Jezus Krishti në kryq, motra dhe vëllezër, aleluja. Fali o atë, sepse nuk dinë ç'bëjnë. Kjo është vepra, motra dhe vëllezër e Perëndisë, dashuria e Perëndisë. Në kryq të Golgotës, zuri vendin tonë, motra dhe vëllezër, aleluja, na shfajësoi ne nga mëkati. Të gjithë ishim në mëkat, ai na shfajësoi nga mëkati, Dhe ata që i shfajësoi, që do të thotë janë pa mëkat tani, ai që ka lindur nga Perëndia nuk mëkaton, ata që i shfajësoi, ai thotë motra dhe vëllezër dhe i përlëvdoi. Ky është qëllimi i Perëndisë dhe shpresa e të gjithë atyre që e duan Perëndinë. Të jemi të përlëvduar në prani të Zotit, motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe Zoti na quan nusja e zgjedhur e Perëndisë, e qengjit, lavdi e emrit të shenjtë. Dhe kjo nuse e zgjedhur e Perëndisë do ta marrë Zotin me frymën e shenjtë dhe do ta paraqitë motra dhe vëllezër, aleluja, për të bërë vullnetin e Perëndisë. Do ta marrë dhe do ta ulë në fron. Kjo është do ta marrë dhe do ta vërë në lavdi, motra dhe vëllezër, aleluja. Kishën e vet, të zgjedhurën e vet, që është nusja e qengjit. E falenderojmë Perëndinë, vëllezër, aleluja, që Zoti në jetën tonë erdhi, trokiti, na dha të gjitha mundësitë, motra dhe vëllezër, aleluja, dhe shpresën për të qenë bij të Perëndisë. Zoti ta bekojë këtë fjalë.